Një ndeshje shumë domethënëse është zhvilluar pas ditën e së premtes në fushën sportive Rishit Rusi, një takim në mes të rinjve të Trushit dhe Vllaznisë B. Ky ka qenë një takim memorial organizuar në ndërim të Ajet Çokthit, ish portierit të skuadrës inferiore, i cili është ndar nga jeta pak muaj më parë. Propozimi drejtuesve të këtij ekipi është përkrahur dhe mbështetur nga drejtuesit e klubit Vllaznia dhe gjithçka ka qenë shumë interesante. Ndeshja ka nisur me 1 minutë heshtje në ndërim të Çokthit, ndërkohë që i gjithë ekipi i Trushit ka mbajtur të veshur fanellën me foton e tij. Sa i takon rezultatit të takimit, Vllaznia B ka fituar me rezultatin 2-1. Megjithatë, për këtë ndeshje sigurisht që nuk kishte shumë rëndësi rezultati, por për kujtimi 26 vjeçarit të ndar nga jeta në mënyrë të dhimbshme pak muaj më parë. Pjesëtarët e ekipit të Trushit në prononcimin e tyre kanë falendëruar drejtuesit e Vllaznisë për gatishmërinë e treguar për zhvillimin e këtij takim memoriali. Falenderojmë klubin Vllaznia, drejtorin e akademisë, gjithë stafin e tyre bashkë me trajnerin e skuadrës së Vllaznisë, që na dha mundësinë kujtojmë një shok tonin, një lojtar tonin shumë të mirë, që kena pas Ajet Çokthi. Ai ishte shoku jonë, do djetë shoku jonë për gjithmonë. Këtë vetë ne ishe e zhvillume për respekti, unë falenderoj nga zemra drejtorin se na priti, trajnerin e Vllaznisë B se na mërpritën e na nimunën me zhvillu këtë neshe, për respekti. Ndeshjet e tilla natyrisht që ka një domethënie të madhe dhe zhvillimi i saj më shumë seriozitet tregon më së miri për vlerësimin që është bërë.